kalojnë tek pika e parë, miratimi i procesit verbal nga bledha e kaluara, ka dikush ndonjë vërejtje, sugjerim për proces verbal? Atëherë nëse s'ka dikush, diçka me plësu, me shtu, e qesë në votim, kush është për aprovimin e proces verbal nga bledha e kaluara, kush është për? Konstatoj që me votë unanime është miratu. Kalojmë tek pika e dytë e renditjes, propozojmë vendim për caktimin e orarit të mbajtjes së mbledhjeve të rregullta të kuvendit të komunës për vitin 2021. A ka dikush me plotësu ndaj vërejtje në raport me orarin e mbajtjeve të mbledhjeve të kuvendit dhe të komitetit urna profesorish? Përshëndetje. Deja me kërkuar që mos tjetë me njëjtën ditë kuvendi edhe Komiteti për Politikë e Financa. Sepse ne që po punojmë në fardo puna, po institucionit që kemi, po si të mos në arsim, neve puna bjen që me njëjtën të lasë dy aftë i humbi me ta. Kështu që le tjetë në damas. Unë kam kërku që tjetë prantës për bajke, që ofse bërë të hanën me qenë, e hanën me qenë KPF-ja, e të ejten me qenë kuvendi, kishë me qenë shumë ma mirë. Kjo është një propozimi imi, që ose ka mundësi të aprovohet mirë. Sara që a ke thonë? Po Sara që a ke thonë? Po për ti. Fakta, fakta. Kimi asit votë. Për votë, për votë, kërë e thonë. Po, kështë për e Komiteti është qashtoj një të urarë e mërkure, kuvendi është e ejtë. Vesel, merre fjallin, Vesel. Na këna pos propozim që të haunen më mojtë. Po fa, të haunen, kësh bordi i ekzekutivit kësh mlemje dhe nuk po banë. Që kjo që jetë të mërgure dhe të ejtë. E mërgure është dita me mira që mërët me asesuat jetë i njëtë. A ka t'i kësh në sugjerim rëthërarit apo po vazhdoj me t'njëtën, vëllë e po mirë është? Apo me t'njëtën? Ha? E mërkure e ejte. Vazhdoj me t'njëtën, në kësh është që të miratuhet propozim vendimi për caktimin e orarës e mbajtjeve të mbledhjeve të komitetit dhe të kuvendit, kësh është për? Për orarin e seansa t'njëta me vazhdu që shto. Konstatoj që me vëdën në anime është miratu, kalujem të propozim vendim për subvencionimin e klubit basketbolit Trepqa. Por në i zetë. Përshëndetje për gjithë, edhe njerë. Realisht, është hera parë që tri vjetë të gjyës që ose s'ka me mujtë me marë pjesë në votimin e subvencionimit të klubit basketbolit Trepqa. Tu e marë për basë që tash është tash e 3A. Jëmë emnu si drejtor sportivi klubit dhe nuk po du me qenë pjesë e konfliktin të interesit, vota ja. Por, kërkesën kur do që e ka pru. Unë, si përgjët e kësoj pjesës në klub, e falenderoj për shkak se nasin në klub kemi bajagi shumë nevoj, e sidomos në këtë situatë se qëfare jemi tani. Dhe vetë diskutimi është konflikt. Po, adaj, kërkëjt kërse është, sinqerisht në ta. Atëherë, nësë është vetë diskutimi konflikt, unë e po e ndërprej, edhe po e dalë, por... Jo, ti mund është me nejë, edhe është me marë pjesë në vëtim hëqë. Për nëjështë e tjetër... E që mësë është qëtësë. Por në të njetë jetë pregatitet për sërëshën. Falderit shumë, kryesus. Klubi basketbolistik Trepqa është krenaria e shtetit tonë. Se cila e rejë dhe se cili e rinjë kudo që shkonë në përkosovë pjesë të identitetit vetë dhe të krenarisë vetë qytetare e ka klubin Trepqa. Andaj edhe si i ri i këti qyteti, po edhe si aktivist politik, edhe si përfatsus politik, i bëjt i njëre gjithë asamblesë që një zëri me votu
përkrojnë për klubin Trepsa, për shkak se ja kemi bërç qytetit tun, trijve tun edhe dinitetit tun. Faleminderit. Urna që profesoresh a dhe pregatit e që presh? Përshëndetje. Une jam dakord me përkrojnë këtë klub. Tu e dit në reforma qëfarë ka qenë klubi edhe në reforma qëfarë është tash. Kur një numër i madh i bizneseve të Mitrovicës e përkrojnë klubin, moralisht, edhe komunës i takon të jep një përkroje nga anë e asoj. Sepse, duke unis nga vetja, ato dyfitore që i pat Trepça, me të vërtet e për një ndjenë shpirtërore mbranda vetës, edhe besoj për se cilën qytetarë të Mitrovicës, sepse me te, me Trepçë, një në mburë që pas lufta, edhe shpresoj që do të burimi edhe të ashtetullin. Kështu që e aprovoj këtë. Shumë faleminderit. Urna, Qobrel. Po, faleminderit, Kryesues. Që ose dikush, di që gjithë kolegët që ndinë, që të më thonë të ndihmue një klubi, që është si trenaria që ta kolegu. Po, une, me karierën time, sportive, si ishë basë së dëles, e mi të 1976, një këtë partijë. Edhe, me të vërtet, është një knasi, për i shumë kolegë që dhe gjithë jenë së punanim, në nëjë kubin që jenë momente shumë të vështira. Pra ndaj, edhe unë jenë trenar edhe gjithë ju, që kena mundësi se për këtë arsye ka i si pikë e rani ditë se këmë propozu me kolegën, me gjithë kolegë, për së do nësë meselit, po me gjithë Komitet Politikë e Finansa, nga ka dhe Fadili, kolegës nga përdën të jasë. Edhe nga vendendojës e të gjithë, ka thonë që kja pikë du të kalej për kundër vështësive, që ne nuk bëjnë a drejtorin, o ne duhet të ndihmojna klubët me të cilat vinë me radhë. Pra ndaj, suksesi i klubit mbarët nga suksesi i të hyrave, që të tërë subvencionimet apo ndërmjesat nga dëllaplorët. Unë e di për të mirë, kur kam bërë rastet që si ishë basketbolist në ligën e parë betë, ose ligën e dytë, lindje të ishë sistemit, për i kina marë zarpër, me nëzis kina prikë për shku të shtëpia me qërë, me kuftëve që apodu në konë. Ka pjesat, është vullnet. Pra ndaj, më shalu që të dimot duke i basketbolve krejt që a me shkojt, po edhe kubët të sëta të të dimë rrëtë. Përshëndetje. Urna Vludro. Përshëndetje për gjithë. Edhe grupi jo parlamentar është për kraje dhe më thanë vendimit për subvencionimin e klubit basketbolit Trepça dhe klubit volejbolit Trepça, mirë po, kërkojnë që të ndonë edhe një shumë e caktune edhe për klubit basketbolist femra dhe klubit volejbolit femra. Dhe të një kosështë përveç me shkëve edhe femra rrë të ndonë një shumë e caktune. Faleminderit. Do më thonë te mbështetja financiare për klubin e basketbollit Trepça. Po. Po bëjmë kështu. 5.000 shkojnë për moshkuj, 1.000 shkojnë për femra. Do të thonë totali është 6.000. 1.000. Me vullosi me vullën e këtë. Atër, apo bajtoni që të vazhdoj me... Po, që ashtë të që është dhe. Okej. Te bom bëmë resen kryje dhe në kërësus. Dhe, si të të rejtë, është për e direktor. Po, një publikë më pasë, po, një publikë. Po, jënë tri pika për pyke, nuk është vetë basketbolë, që a i të pojë. Po, një publikë jusë. Po, të kejtë me rejtë, Po, atërë, kësë sa? Në të kësë sa të që është mund shpëtuve të salve të mëmi përvisa, që është përdej sa të qka përshën të rejtë që a mitërëvita, edhe qëve të salve të mëmi përvisa. Kjo është ështëve? Ta, ta. Okej, farëm dirë. E, bravo. Ata është të mërë vërë sësë? O, në të krymë, hajtë. Valoj, më
për klubin basketbolistik të Repça, për Meshkuj, jam me çdo kusht të ndihmuat. Ndërsa për klubet të cilat nuk kanë pozë, mas pari mrena, udhëci sojna, nuk jam për me përdo. Në thojzë, arsia është udhëci ati në klubi. Për deri sa të kthejet marë, që është këtë klub tash, edhe për gjepi tam këmë e pari. Ama të subvencionohen klubet, edhe nuk ti kërkosh ku shkojnë ato pare, edhe shuhet klubi, mu nuk më ndohë këtë arsishme. Shumë arsishme është të ndihmohet klubi i Australisë, që është ndër klubet, është në gardën e tretë të Kosovës, si për në ligën e tretë, por është e para. Edhe ta shvim një një gardë, cila me të vërtet gardës një ka të gjithë të dugagjinit. Ja, këta një buklu në Australisë, jasë të i kamë. Êshtë pandemi. Jo, qovëse, jo, qovëse ndihmohen që të tjera, i të akon mund ndihmohen dhe këtina. Jo, po, jo, jo, po. Po, po. Dalimi është nuk është i marë. Kur subvencionohet një klub i cili nuk di kur ku shkojnë ato pare. Se më shpo subvencionu një klub i cili ka rezultate. Po është pandemi o po? S'ki pos mund citi me posas ku në skurgjë. O kësu? Kjo është e. Letrën me reformuat kryesia, okej. A më me qenë kryesi, unë nësë jam pajtë. Në të të që pa në kohë, s'ka në kohë kodër, por do du me thonë që edhe atale të kuptojnë se kryesia du të reformuat atë. Sepse nuk po po mundësi, qdoj me përmër se shka. Unë i ti që jenë subvencionu atë dhe kërkoj se ti ku jenë shkua në pore. Qonë se hikë të dyja letin edhe Australia. Propozime, e jo, para dite. Kërësus, ju, kërësus, atëherë, orna veselë. Shikoni, këto subvencione që pëndohen sëtë, unë shra pas qef me ditë prej kujt po mere. Unë e arsitoj të afinin e rrasë se nuk i jep të pore, e të ka kaldu si burat në s'kom pore. Po do të me ditë në saksish ku ka në morë të pore, jo me vëtu e dhe nëse posë mështi me dhëmë pore. Së dyti unë presë me të afinin e ke këtë pore para kuvendit, se ka po ka bëmë, që ta që një kërku që ju. Edhe dhe të kërkom folje, a do të me ditë ka, do të me morë në pore. Falënderit, a ko mundësit në dëgjohë me të gjithë? Përshkak të rëksisë. Drejtëria të rëkulturin i sport për si vetë i konë të planifiku me 30.000 euro subvencione për sport. Po, të preashtu pjesën tjetër. Oshtë mirë që të ndonë që këto mjetët të mbullohen piktur. Mirë, po pjesa tjetër mbjetë, oshtë mirë që të afili me pru një propozim konkret. Për gjitha klubet, me pru në govend edhe nga me miratu si të të dhe ma nuk me botë, mësë me botë nevojt afili me botë thirrje publike për subvencionim. Që rrani është, ato mjetët tjera s'ka, jenë që ato mjetët, pra ndaj sot bi morëm të vendime, pjesa tjetër mbetën, e pregadit një propozim konkret për se cilin klub, e bjen govend, e miratojmë edhe kjo vazhdojnë punën e subvencionimit, bazë vendimit govendit të cilin sëllën propozim e bjenë vetë afili në kuvendin e komunës. Që realisht kjo ma nuk o kuptim me bëthirë republike, ma me mbështet subvencionit, klubet me subvencionit, sepse realisht ma nuk jetin mjetë ato. Nërso në SNE sigurojmë na i borin tjetër, është në regull, po kalujmë tek pika e parë, që jemë të diskutu të mbështetja për klubin e basketbolit Trepça. Kërkesa është 5.000 euro. A pajtojni që ne në kodër të këti vendimit ta përfshim edhe klubin e basketit femna me 1.600 euro. Do më të erë, de facto jenë si... Ja, më në përplasëm për basket, mësë më nga të rrë. E ta kur vjetë qërë që tjetër të më nëshë me diskutu, pa në rendit e o basketit të rrë, që. Asë më nëmë të është me fërë për fusha tjera. Andaj mos i nga trojnë, që vesh për... Trepça po s'kjo në renditës është asë moshko i asë femna, përësërish. Oshë klubi i basketbolit Trepça. Pra andaj,
Po për moshkojnë regull, jenë 5.000 euro, po me kompletu një vendim shtijes edhe për klubin e Fenov Trepqa Basket me 1.600 euro, që ku është këtë pjesa? Po kërësus, jenë pëndër, po s'ki staf, me u hesh orën, s'jenë pëndër. Shko staf? Jo, s'ko. Kur s'ko staf? As voligoni për Trepqës puna me tonë, voligoni s'ko. Po, na për basket jim të projë. Po, më rështë, po, më rështë, po, më rështë, po, na pajtoni që të vazhdojmë atutje që klubi basketbolit Trepqa Moshkojt bështetet me 5.000 euro, ndërso klubi basketbolit Trepqa Femnat me 1.600 euro. Edhe voleybolit? O, ajo pikë tjetër e lo. Ajo pikë tjetër e randit ditës. A pajtoni kush është për? Kuptohet mjetet merren nga drejtoria për kulturën dhe sport. Jo, merret kryetari ose te lutje, se jesh vendi. A si mamë të mos. Se merret kryetari ose te lutje. A tjera ti mos. Ato që më vota anime është miratu. Vendimi. Po që ta fshi lirje. Po s'ki drejt me diskutu për pika para pika, tjera diskuto. Ja për pika. Kalim të kvika e 4 e rendit ditës, propozim vendim për subvencionimin e klubit voleybolit Trepqa, orë në Qybre. Bandit me së përpeseshë se do përpara mikrofonën për së në vojtë. Ju kërë që e pojtë, po dhe kërëshet i thotë që do më shikë, ose do me do më mbytë. A e shtetë bafel, a e në tivar. Dhe e shtetë bafel. Fiksa e atë. E bashkë, jo me dështë, apo do një me është katru që atë një, apo do një të mbimuë. Ma në kjeri më të fjetë. Po në ndihë e bajdona, të shëtë në në të fërë, që si ku. Apo në të fërë, fërë. Po në të fërë, që të kojë që eksistojë. Direktar, që të mjë atë në të fërë, që të porë s'ka më jatë në dorë, po kam, ka me tonë një kosh atë, ja jo, ja onë një kosh, të mërë pare ka më shku më bëjë pajisë e sportive, edhe më fornisu e klube, jo më jatë, dhe nuk e s'pon për sa që shka me. Ato të garantër që asti një 5 sërë së më kesh të dorë. Vado e që kosh të sërëti, asti 5 sërë s'ka me mërë, po kesh ka më shku më bëjë pajisë e sportive që të dorë. Ato më përgjësinë unë e shtu. Që në drejtore po dan me kontribu pak? One për mjetë e drejtoris tash i ndoj për mes komisionit edhe për gjithë dhe cenë jepët lugari, nuk ka shonë së më kishë përdojnë. Për mjetë të kuvendit që pëjdojnë një ka 5.000 dhe të mjë, unë s'kam raportë. Qëtë që pëthu ti, asë për du me ti që ka e ka thunë, asë për këni e ka e thunë. Po, për ta aprovoj, po jo për i subvencionem, muna modra dhe shërbime se ka mjetë. Kuptojnë e kur s'ka mjetë, s'ka mjetë. Në kod këtyne kanë qenë 400.000 euro, tash e këni pru 40.000, 60.000. S'mon brebe, aktivitetet kulturore s'mona me mojt, nishtu mjetët që këmi me kini ndojo. Po, modha dhe shërbime ta, po, veç bërë një vendim për i modha dhe shërbime. Ju për i subvencionim, edhe ki firme. A mund është me emigry që të në përmjet modha dhe shërbime? Absolut po, absolut po. Edhe pas kërët e ti këmdi modha dhe shërbime. Po subvencionim më së prek një se s'kam. Subvencionim, kjo ajo të pasit bodit, asë po prosit e kjera. Kërë i kanë dinuë dhe që pasume, klubit ka një një parë superlikë. Edhe ka qenë klubi më i bajisër në Kosovë. Me qëta, bajisë sportive, me rrugë, me ushqime, me këtë. Voleybolit. Ja, ja, 6.400 euro në e diku që i kanë dinuë. Edhe kësë që i kanë që mundë alëm. Se këtë në kontrolu, shdo të cëtë e këmë kontroluëve. Fajtër, dorë në i zetë, edhe për rëmbullakësit që është arru me të rëtërë. Jo, mirë, në zëmë. Realisht... Që pa zë vetëm në rejti që më po gjerë? Unë është për 2 janë, jetë lashë po u krytë. Realisht, kur po flasëm për 300.000 e 400.000, se po, adim, po dole mazë nga pak si keqë. A ndëzojnë apre që zë bashku për se valuajnë së me në më avionin për të kuvendu po. Realisht, kur po diskutojna që drejtori është të përmend që 2-3 herë në kohën e ekspertis kanë qenë 300.000, 400.000 subvencion. S'kanë qenë 300.000, 400.000, kanë qenë 220.000 euro, por puna është që na e dina se cili prej neve që vijat bugjetore i cakton ministria. Se cili për neve do të me ditë që vijat bugjetore i cakton ministria. Mitrovicës,
për komplet drejtorit. Okej, okay, nëse unë jam gabim, demantoni, po unë pju garantoj që i e bon qëtë formë. Mitrovicës, për vitin 2021, komplet subvencione ja ka caktu për afërsisht 580.000 euro, që ku është drejtori këto që mundet me më përmirësu. Pri 580.000 euro, janë 14 drejtori që kanë vi bugjetorit subvencionit. E sidomos janë 3 më falë drejtori, sepse e kopi pak politik e shnalt dhe nuk po du për me kryesus. Ngëm, janë 3 drejtori të cilat janë shumë nevojshme për subvencionin. Është drejtoria mirëqenie sociale ku se cili i vdekun në qytetit Mitrovicës paguhet prej subvencioneve, drejtoria e bujqësisë. Tjetra, drejtori po thot që unë i kom 30.000 euro për sport. Ka dal, duhet me ditë një sen. Deri në vitin e kalum, kur na si kuvend, drejtoria për sport, rini dhe kulturi ka pas subvencione 46.000 euro. Ndërsa vitin e kalum, në votimin e bugjetit, por edhe në këtë vit votimin e bugjetit, drejtoria sportit i ka subvencione 88.000 euro. Për 88.000 euro, kur na i kena ndo vitin e kalum dhe në këto, jemi mirë vesh drejtor, që rritja për 46.000 euro që vjen, mos me u shpërndo në kulturë dhe rini, po kemi thonë ekskluzivisht, po e rrisim bugjetin për sektorin e sportit. Në kulturë, i ki 4-5-6 organizata, që e kanë një aktivitet, jo, drejtor, kluka, që e kanë, ose institucione, okej, okay, në regull, që e kanë një 2-5-10 aktivitete, ma shumë se 10-20 si kanë asë një institucion. Ndërsa, po flosëm, veç për klubin e futbolit, shamu, së përmarë të basketbolit, i ka 7 generata, me si cilën lunë ka 2 herë njofë, utë në njashtë dhe nuk mund krasohet asë një sektor tjetër në drejtorinë e sportit, rinjës dhe kulturës me sportin. Përveç asana i ki 42 klube të regjistrume në drejtorinë e sportit të Mitrovicës. Andaj, ajo 30.000 që e tha që e ndëgjova prej kryesusit këto që folit i bashkë, on e di që nuk qëndron dhe do të me qenë pak ma shumë. Jo pak ma shumë, po do të me qenë 50.000 endome për sportin. Kjo është qajo që më në përre dhe zëllë. A për mbështesu? Për mbështesu, për mbështesu. A për mbështesu? Kaj? Volibullin. A për mbështesu, për mbështesu, për mbështesu, se bëhet pagesa prej kategorisë malo dhe shërbime. Po, për mbështesu, për mbështesu, për mbështesu. A? Nuk ka mbështetje financiore kjo. Mbështetje, po jo subvencionim, orë mbështetje, për mëllar shërbime nga Drejtoria për Kulturin dhe Sport, po nuk ka subvencionim, sepse ata nuk marrin mjete, po i marrin komplekse për pajisje, që prej, që i pagun Drejtoria. Okej. Atër, cilë e propozimi dhe që prej? Subvencionim. Ja, i anu e do reke. Në reke. Atër. O, i kryrë të. O, kryrë të. O, kryrë të. O, kryrë të. Që vrej, anë e bashkë në në besë, së kryje dhe që vrej, kryje, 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 kur klubin i dhe sport për klubin e volejbollit femna, si në vim, pajisjet e nevojshme, trener ka 15 euro edhe 30 cup, majisa dhe shorce 13 euro edhe 20 cup, mbrojtje 13 euro edhe 10 cup, dhe qëropo sportive, po, 13 herë 5, që gjithë sejt bojnë 905 euro dhe ushim dhe pije për një loj për kretë sezonën, 15 darka ose dreka që bjojnë gjithë sejt 675 euro. Apo një bëllon të filmë. Shuma totale është 1580 euro. Për një vetë. Apo në shni pëtje të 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 të
O e zoj. Ala do t'im nuk u darë kina nevoj me diskutu, po du me pyet drejtorin e financave. A kemi të drejt me marë në këtë lojvojnë me prej madra dhe shërbime më të bote pages? Kemi të njërës kompeten? Unë jam e fushën së arsimit, po kam e të përbyte për me dhëmë votë t'ime, po ose kumë. Po, me shumë së gotë. A të rrë të jashtë në më avutjarë në sajë që unë duha? Jo, absolut jo. Sepse për këtë kovend, e ndëruar zoj, këtu ka regull. Edhe këtu mund është të diskutoni vetëm një herë për një qashtje. Vetëm një herë. Po prandaj, në momentin kur unë e mbyllë diskutimin, edhe filloj me procesin e votimit, nuk ka diskutim. Jo, jo, ka diskutim kur ne kërkojmë. Jo, jo, po s'ka diskutim, mund në drejta. Veç deshta me përsëritë që në vitin e kalumën e klubit basketit, dikon rrëtënimi jero ja kumë lej veshjet. Klubit basketit prej mallrave dhe shërbime, plus transportin a ngullu dikon rrëtë 5.000 euro. E kuptoni, thash, për përsëritë të subvencionet musën prekni. Mallra, okej. Dhe qështja e prokurimit, jetin shumë mirë kërëtor, është për 1.100 euro, do të me shku me 3 oferta dhe 1.000. Tash, ose ndojmë 2 pjesë, po, se kom jetë edhe të apaku, jetë thashë, ukurim, mësë më verëmë me këtë punë. Bërë në vendimin, qështë e kryesh probleme jemi. Në paros publike në mjohë në dohë, që së është 1.600 diçka euro, si të kalëve 1.000 euro, të të gjithë tende. Kjo, de facto, është në dy pjesë. Se janë 905 euro për pajisje, edhe janë 1675 euro për ushqim. U krye, dy pjesë. Ushqime, ka shumë gjona. Jo, jo, janë që dojnë, e tjera është kosha që për. Atëherë kosha është që të aprovohet vendimi si pas kërkesës së klubit të volejbolit femnave. Kush është për, shuma totale është 1580 euro dhe obligohet drejtoria për kulturën dhe sport që këto obligime të kryjnë nga kategoria mallra dhe shërbime. Kush është për? Ako, a këndër? Abstenim? Me 24 vota për, asë një këndër, asë një abstenim, është miratu. Propozim vendimi, kalim të këtë propozimi tjetër për mbështetje financiare për UDN, hotelerizm dhe turizmit Kosovës, regioni Mitrovicës. Është një kërkesë, si që lezuva dhe me heret, është një aktivitet tradicionali i klube që zhvillohet në rëteti hotelleris për gjithdo vit, mbohet në kodrë të festave të shënimit të pavarësisë Republikës Kosovës. Shuma totalet të cilën këta kanë kërku është 4.890 euro. Unë jëmë interesumë që këtë qashtje me mbështet të qashtja e subvencionimit, të në mendej si këtu mjetet mire nga zyra e kryetarit. A ka diskutim të kush? Po. Po në asë që. Realisht, Capet, dhe kërë u fëtë si pikë e randinitës, unë pata me bëhë pyjtën e një që po e pojtash. Unë asë nuk e di për shëvë dheqat organizatës e shëtë qatë që do qoftë. Asë grupi unë parlamentar nuk e di. Asë nuk e di nëse ku pëdojnë dhe qëfar subvencionimi ko më bojë hotelleris, nuk pëdi se qka ose cënë se hotelleria është baja gje e gjonë dhe është baja gje e gjonë dhe nuk e di nëse qka është dhe përtaria sojna mranda hotelleris, qëllimi i aktivitetit e kështu të më rogë. Po mendoj që nëse cilin gjo që vjen këtu, po e zojna po lidhna më herët në kërkesin e klubit volejbolit të vajzave, e pat një qëllim. Qëllimi ke me u furnizu me mjetet të cilat i duhen për stërvitje, për ndeshje, bla bla bla, qëtë me ra. Por kjo, unë mendoj që duhet me nalqartësu sakt edhe mirë. Nëse nuk është e qartësu me sakt edhe mirë, mund vjen keq, por më duhet ne si grupë parlamentar i Levizjes, nuk jemi të gatshëm për me dhonë një subvencion pa e ditë se ku po e qojna dhe qka po bojna. Thashe dhe njerë, po e përsëriti, hotelleria është term i gjonë.
kosë që kanë këto. A kanë me pira ki, a kanë me pira to, unë së më bështetit i shka që dikush tënë me shku me pira ki me pare të komunës, nuk e më bështetit nësë një formë, nësë një moment, asë një sekundë. A? E, pas, po edhe me konë heqë se më bështetit atë farë punë. Kështu që kjo është arsyeja që na do të me konë qartë dhe unë e mendoj, kryesus, kërkoj, që ke pikë, sinqeresht po thamë, adin që s'po kom qef me kundështu, absolut. Unë mendoj që ke pikë, letë shtyhet për seancën e ardhshme, letë na bjen një farë lloj materiali pak ma detajzum, informus, që na të dim se qka po vëdojna. Se... Për hirë të sharimit. Por këtë, në sigurik se kom këtu, jo, në gëdim. Në komë në cilë në dëgjohemi. Unë e kom lezu pik për pik kërkesën këtu për e është në arrendite. Në këtë s'kërë ke kom përnë. Në regullu, jo, jo, është është glitë është korekt. Unë e këllizaj edhe herë. Do më onë, kërkesa është drejtu për kryetorin e komunës, agim patirin dhe kryesusin e kokandës Safet Kamiri. Në cilë ndo? Që si, bro. Një ambjent në komodë, pas po materialin në fund të pikohë, këtu voqëllë, këtu voqëllë, këtu voqëllë, këtu voqëllë. Fërderit. Fërderit. Jo, është drejtu nga Gëzim Sulejmani, kryetari i UDS-të dhe televiz të turizmet Kosovës të regioni Mitrovicës. Nërmoshë, është, që është njëtë kë, na imë zemidia. Që të është e këmë të uva, se dhe pas ka emë në Gëzim. Kërkes për mbështetje financiare. Për nder të festës së pavarësisë, hotelierit e regionit Mitrovicës do të organizojnë një event të kësaj feste. Eventi do të mbahet në Mitrovicë me datën 15 shkurt 2021. Në komunën e Mitrovicës është hera e katër radhazi që organizohet kjo festë në mënyrë tradicionale. Dhe çdo herë jemi financuar në mënyrë vullnetore nga vetë hotelierit. Për andaj përmes kësoj që kërjesim me qëllim që të jetë një organizim sa më madhështor, ne si od e hotelerizë dhe turizmet Kosovës të regioni Mitrovicës kërkojnë nga jod në mbështetni me mjetë financiare me qëllim të organizimit të këti eventi. Me por zhjeni po dhëtë bashkë kanë gjitër implikimet bëgjetore. Ne menyja është 200 vetë, mësafirë të ftuar 50, stafi kozhinës 400 e 20 euro, që po dikën shpenzime për stafin e kozhinës, dekorimi solës 280 euro, kamera 350 euro, zërimi 150, stafi i shërbimi 210 euro, moderatori 170, ftesat 60. Gjithë se jenë 4.890 euro. One propozoj që ne të mbështesu me 3.000 euro, jo me 4.890. A ka të interesum të diskutuje rësoj që është tim? Jemi përbështu, ja përbështu. Jo, jo, ka të të përbështu. Ka të përbështu. A mund të përbështu? Ka të përbështu. Ka të përbështu. Sa me të lutëm, ose mos falë, ose shkollu në vendonë. Në fanë, zë të ngojnë një të dialoguar, pa e pas ka kuptim, vëllë. Por në presërështë. Sinqerisht, hala nuk e kam të qartë mënyrën e organizimit që farë pëllim e bëta. Qovëse orë diqka që dhe të ipet sheshe diqka, që shdo që të tarë të di që po bëhet një organizim, është okej. Qovëse orë në bjenë të byllur. Edhe ca thirën njerës kënë dënë ajë. A po këtët, fjolla po bjenë, nuk i bjenë mirë. Qovëse orë në bjenë të hapur. Edhe se cili qytetarë i jepet një pije, një ujtjesh, gëzuar festa pavarësis, unë jam për. Unë i tina, kena shku si me gjimnaz, i këm pagu dhe atërë, kena shku, kena bu qëllë gjitha kjo. Po i këm pagu me pare të bia, apo më tak. A më tash unë nuk e di kush kom e shku të Naimi. A jem e thirë dhone të Naimi, ose a kom e qeni qytetarë tjetër të Naimi. Qose e bojmë i kësë vëqen, është mirë të organizohet qendrës qytetit, pije, ushqime shpejta, krejtë është okej se është shambulli mirë. A qose është në ambjen byllur, shalut të ndëruar, do të me mendu se kush është musafir në atë ambjen.
Edhe se nuk po dukë shumë, absolut nuk po ma prek truni, jam i dhënë 5.000 euro, edhe mos më di kushti edhe të goja shkoti të rkaj. Kjo, a qovë se e hipet në përshesh, po, me të përshesh të gjithë. Kjo është aktivitet tradicional i OTS hotelleris. Kjo është organizim që e bojnë hotelleria. Dhe dhënë ata mdjedhen edhe shenojnë datën e pavarësisë. Kjo është organizim i dyne. Ata kanë kërkuar mbështetje financiare për shkak të pandemisë e cila e ka godit sektorin e hotelerisë dhe kjo ka qenë ideja. A më fëftojnë të jastojnë në së sëri, si se më organizatorë. Po, po i zetë ala i leve zëmë, shkort, një minutë. Gjëmë, shkurta. Mirë, në realisht, une kesh bajak i skeptik para se me ledzu këto, nështë e ke ledzu dhe marë kërësus, po nësi kom një kërkaj falje. Amo tash jam kundur, arsyja është pse. Numri po shkru në 200 vetë. Jena në kohë pandemije, ku nuk lejohet mbranda një objektit të mbrandshëm deri në 50 vetë. Një. E, jena mësu me ju me mishkeli regullat dhe ligjet. Unë s'po du me bom vot për mos mishkeli regullat dhe ligjet. Një. E dyta. E dyta. Kryesus. Mu seriosisht përmë vjen keqëm dhëtë në fondë që të sambësh u detyrova. Unë mendoj që du është me morë një mas, si kryesus. Për lojnë asamblisit më fjallë që është atje ullë, i cili veqilëshën kunja prej atjehit, edhe leqëkon të vendi vetë, ose do është me përjashtu prej seancës. Për tjetërën, unë, për i këti momentit, nuk marrë asë një përgjësi ma për veprat e mija se që do të projektu. Nuk ka të drejtë mu më më drejtu asë një person publik prej atjehit. A o kuptu? Kaq? Fajmderë, Sami, absolut së shkërëj. Sami, jo, po ty... Sami, t'lutëm zë në vendin e fajnë, nuk t'a do fjone. Po në rejdo, po s'votuat vë qatë njëshë. Po jo, pra si përsa ta është ullëset për andor të asambjes, atje jenë për një safer. Pra ndaj t'lutëm, t'kem konsiderat për njën një tjetë, dhe si nuk po më kem, absolut s'ko kuptim. Atëherë kësh është, a pajtoni që... Po, hajde, vërna. Filëm ishtë ju përshëndes, gjëve? Filëm ishtë ju përshëndes të gjëve? Kisha doshtë, i shko një ambjent shumë i mirë i punës dhe bashkëpunimit, si kur të drejtuam i njën i tjetërit me krejtë mirë kuptimin, qoftë duke dhe i tu zonë zotri, ose namër, ose me titull shkencorë, qëfar e kemi, eventualisht, nëse si kujtuam me njën i tjetërit, me gjithë respektin kështo. Nuk është, jo e gjithë, përshot që keç kuptove, nuk është fjallë e vëshë për ty, nuk është kuptimin e ngusht, është kuptimin e gjonë, të lutëm, kom vrejtje dhe saj përket kryesu, si që është drejtojt, ta shë lidhë me ty, po jo vetë me ty, dhe vazhdimisht po përcillet dhe kjo nuk lidhet vetëm me emrin tim, po kjo kisha dosh me ky raport bashkëpunimi, ky raport i ngrohtë mes nesh kisha dosh me kultivu përgjatë tonë kohës me të gjithë neve. Tjetra, arsyeja pse mora fjalën nuk është kjo, po është kisha pasur me ditë datën e kërkesës kur është dorëzuar periudhës hotelieris. Me 11 janar, mënyrë që në përshat që prej 11 janar deri tash ka pos ku mëse të mjaftushme për mu dërgu ose muri dërgu e njëta e-mail nëse jo në form materialit të por kuna ka orë prej sekretarisë kuvendit, unë beset që kjo këshme mujtë marë si material shtesë mandej, mënyrë që na me ledzu edhe me analizu ose me diskutu me grupin tonë parlamentar qëtësisht edhe me ditë saksisht ku përshkojnë të mjetë, qëri është plani i shfrytëzimit të në mjetë, thjeshtë po du me ditë qësh kanë u shfrytëzu këto mjetë. Nuk po du me jepë nuanca negativiteti, thjeshtë është arsyetim me qenë se unë jam personi që ku me vëtu, unë jam personi që ku me jepë dritë gjelbërt një kërkesa që bëhet prej një ode, një organizatë, një qëfar do qofta, jo? Kështë me ndoj që kërkesa e më është mase e arsyshme. Në anën tjetër, diskutimin të amë kësha dosh me lëshu edhe në rafsh tjetër që jo rol herë
jo rallë herë në seancën tonë të kuvendit, në mënyrë figurative, që ose e shprejmë, silën paret para drejtorit të arsimit, ose gjuhën kështu paret para drejtorit të arsimit, më falë, drejtorit të financave, për diri sa nuk pyetet njeri u kompetence, ku kanë marrë të pare. Unë nuk besoj që zyra kryetorit është për e momentit, kjo nuk besoj që për diri sa kërkesa është që nga dërzu të kryesusi kuvendit, nuk besoj si të kapshme, si të arsyshme që mjetët më marrë për zyres kryetorit, kjo se du më bone avokati kryetorit, nuk merë me financa, nuk është fusha ime, po për mendoj që ajdi pra të i dojmë për kuvendit. Po bojmë i krejt bashkë, për votojmë për mbështesim, edhe pëson nuk jam për me mbështet, është ko pandemija, unë nuk e di qëfar në aja po të i kam u po me këto mjetë që pëjtë që sot, po pretendohë që të t'i dojmë. Falim dirë për vëmendje. Falim dirë, orna, flutra, letë për vëmendjet, vesa. Na po konsiderojna se Mitrovica çdoherë ka qenë një qytet me traditë dhe vazhdon me qenë traditë në kulturë, sport e shumë veprimtari tjera, pra ndaj dhe me thonë këtë rast gastronomët në vitin 2020 kam pas problemet më të mëdha që kanë ardhur deri në kratë falimentimet. Pra kjo kërkesë do të thonë gastronomëve, unë konsideroj se është e arsyeshme dhe duhet të përkrahet, për shkak se ata do të thonë e kanë bërë në mënyrë tradicionale darkën e tyre çdo vet. Duket që vetëm Mitrovica apo nuk e di qytetet e tjera, a e bëjnë do të thonë këtë lloj të organizimit apo jo. Pra ndaj është dashë, do më thonë, këtë rast të përkrohet nga ona jonë për shkak të më gjendis në cilën ata kanë orë për shkak të padinis. Faleminderit. Ma veso. Faleminderit kryesus, për shfryzoj rasin mja uru dit lindjen sa fetet edhe dhe njetet se dhe të pas kanë sa, dhe i bofshet ka në qëllje, se arru mja uru. Kjetra e kom një pytje konkrete. A bën kur vinë kërkesat të kryesusi ose të kryetari, nëse është e pamëndshme që ato kërkesa mu realizu, ju mja shpjegu ati personi që e bën kërkesën edhe mësme napru neve këtë kërkesën, me napru në që si pëzite, se normal që na nuk mundëm mësme nda këto pare, këto mjetë, që shla kryetari ma heret edhe i përmeni edhe sindikatat, pa jo s'ka shansë ato pare, nuk është mirë me napru neve në kësi pëzite, se na realisht jena për shtetarin këtë edhe na duhet mi mbështet krejt ato kërkesa që i shojë me vend që janë për me ndihmu. Faleminderit. Faleminderit. Po, po prof, unë vesh edhe diçka po të më thonë. 99% të kërkesat të cilat vinë në sekretari, të kryesuesi nuk vinë kuvend, sepse ne i kryemi atje. Ne i vinë disa kërkesat të cilat ne i konsiderojmë për interes që mund të diskutohen edhe mund të lezim atë. Edhe unë edhe kryetari edhe se cilin i mund të propozojmë, po është vendimi këti kuvendit, a hjes, apo nuk hjes. Unë e këmë konsideru në raport se me kërkesin, ka morë në shtetje, regull, shuma, edhe unë nuk jem që ke shumë tjetë 4.890 euro. Jo, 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 për mbështetjen, a zyra e kryetorit, atë zyra e kuvendit, pa kolonsi, apo mjetet e nërë. Se do të shpesh, ka të një arë të jetë, ma mirë është kjo që të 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 mundve. Jo, dalje, se për në më të jetë, ku për borna, ku për pëskutve. A thera, pajtoni... Jo, ja. Kësa të bëmë të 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 Jo, së bëllo, se ki vene që aty nëmë. A, dhe më fëllëtore. Kam të bro? Po, të bërë. Për të njësa, pajtullo me propozimet e kolegëve që realisht do duhet të vinim të qysh me ku, sepse prej datës një mëjtërin do të sotit kemë shumë ku, jë pak po kemi shumë, të cita procedurat, po kemi pekallojmë tonë. Pse jam këtu, jam të prit pekreshtrat sindikatës që ta vëtoj edhe t'iku për punë mija, por që projektin që, ose kërkesën që i kanë dërzuar kjo ekipa e hotelerisa, po si që unë, unë besoj që duhet të votohen krejt mjetët se cilat i kanë kërku, ose një parcialisht, për arsimin që atër do duhet dërshtoj kjo, në ashtë që nuk i morën gjitha mjetët. Këthuar 4.000 e sajrë dhe tash të avotojnë 3.000 e rëmë,
pa dosh me repliku, dhe me thonë që është kesh propozimet i këta. Propozimet e cilat i kam prunë, me shkrim, me shifra, me detoje, unë e mojë pjeta, e mojë qdo bjerë, ajo është një lejgore, ajo është një lejgore në mes gastronomëve, kuzhinjerëve, dhe cilë e banë specialitetin matë mire. E që është është, në ta së përbimë në mes qime. Shkëndia të fregatitet e tonë. Atëherë, përshëndetje për gjithë. Sinqeresht, po më duket, sidomos në këto rrethana, e tepërt kërkesa për një ndej të kësaj odës hotelerisë së Mitrovicës, sidomos të pas parasysh situatën me Covid, bashkimi i 200 e më shumë njerëzve në një ambient të mbyllur është kundër ligjore si pikë e parë dhe dhëmë këto nuk e votoj, fillimisht për këtë arsye, pastaj për arsye tjera që nuk është e qartë për çka mbohet, kush të senca, çka është kjo në të mirë të qytetit, apo është thjesht në të mirë të disa individve. Për mendimin tim, parimisht edhe individualisht nuk kam kur gjë kundër, por në rrethonat që jemi, një kërkesë e tillë po më duket edhe shosharake edhe ofenduese. Kështu që unë personalisht jam kundër që të kalohet kjo pikë e randit ditës, edhe e tepër të bile. Urna e dona. Përshëndetje për gjithë, nuk e di pse po na merr kaq të përkoni një çështje e tillë. U tha që si më thon po kërkohet, në fakt këto hotelerit dhe gastronomia ka si më thon ka shkaktu humbje në këtë periudhë. Mirë po, në qoftë se këto mjete ishin kërku për me imbështet këta gastronom, kështë me qenë qështje tjetër. Po sa po kuptohet këto mjete po kërkuen fix për një nej, sepse ato në material po të cekën, do me thonë investimin, po, thjesht, në qoftë se ish kërku vota ime që me imbështet gastronomet kështë qenë qështje tjetër, mirë po për neja në ko pandemija është absurde. Nuk kam marrë nai. Po, urdhë nai. Unë vesh një sqarë e bëjë baj. Po do vesh një sqarë ose da shta nuk e keni... A munde me vesh një sqarë. Kjo nuk është një nej e zakonshme. Kjo është një organizim tradicional ku çdo hotel, po mënoj ose restoran, bën pregaditjet e veta ushqimeve tradicionale që ata i pregadisin. Edhe bashkarisht ata dhe më thonë i servojnë ushqimet e tyne edhe i provojnë edhe mas nejna dhe më thonë bato takime që i kanë ata. A ti kesh kjo nuk është nej e zakonshme. Po është takim tradicional. Falderit shumë Kryesus. Unë me sapë e kuptaj, kjo është një garë tradicionale ndërmjet kuzhinjerëve dhe gastronomëve. Ato ushqime me cilën kanë me garu, a munën ata gastronom me i pru në ditën e 17 shkurtit të sheshi, edhe me ojep qytetarve, edhe jena okej. Edhe besoj që krejt asamblea është bërë për me vëndu këta. Jo, për tani një farforme ka orë me ideje vetë, sepse është aktivitet tradicional i tyne. Se nuk shko marë pjesë kod një temë, edhe nuk e këmë idejen atje shka zhvillohet, o është aktivitet tradicional i tyne, për qdo vetë. Edhe ju për tani se lape, subvencionojnë, po ako mundësia ta me ndruhe stilin e organizimit tyre. Jo, së besoj, ose ke mundësimi në bështet, ose s'ke, që ka s'ke. Ata e kanë aktivitetin e vetë, ata kanë kërku në bështet e për neve, ose në bështet, ose së në bështet. Që ka s'ke, po të shmone e determinant tash, mi thonë jo na verë në dizajnë në aktivitetin e vetë. Më ndryshe, unë e qesë në votim kërkesën e odës së hotelerisë dhe turizmet regjioni Mitrovicës për mbështetje financiare për aktivitetin e tyne tradicional i cili organizohet për ndërë të shënime të 17 shkurtit pavarësisë Kosovës. Kosh është përë? Shuma është 3.000 euro të cilat merën nga zyra e kovendit. Kosh është përë? Я понял, пора, думаю.
Samia Tramon. Ako kondër? Kusho kondër? 4 5 Ako abstenim? Abstenim nuk o, so vota jo? 3 5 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
Keni korrekt. Do të një jetë ka vëtu. Jo lardi, ta pesë më jetë në. E po, kush është për? Hajde, edhe ja. Po, gjeni. Kush është për? Kosha kënda? Falim të gërë. Ako nevoj mojë i zërë. Pra taj duhet të jeni korekt. Për hirë të respektit të sekretarisë e cila për punën mas mirë, nuk ka kontest, nuk ka korekt e me qitë në kësi pozitë. Me 14 vota për dhe 3 abstenime këndër kalën propozitë. Ja sam lijet dhe stre, bojnë të të lijet dhe në pjesë morën vëtë. Dhe pikën e gjorë, që pikën e gjorë? Arë, të fotu me më mërë me mëllit, me mëllit, me mëllit, me mëllit, hajtë, barë të tjetë, se të kalej, barë të Në kërkesën e kryetarit kje që të mbështetet klubi i Zhytësve të Mitrovicës me 5.000 euro. Kalen e propozimin një vetë dhe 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 Që për duke jasë përdoj, në duke jasë përdoj, a këj ja vetë dhe atë qëni. Për dhëtë në fanë shumë korekt, bre. Shumë korekt dhëtë në fanë. Jo, me ka zhukë të se sojë dani këtë qytetë, se veç ju përdejshet. Në ako këmë këtë i një ronë, ta. Sa fetë, që ka mundësi më adhëm fjallin shkonë mirë. A ka mundësi? A ka më fjallin, sa fetë? Nuk ka vendim i cili blokohet në seancë. Po pa bënd që ta është këtë e kryjënë. Rësërisht, lutëm. Nuk ka vendim ku vend i cili blokohet pëse ju se keni shumitë. Nuk ka vendim. Jo, se ne konstatuar me interesu të dojë. Si me dojë me ka dzuë dhëmë këtu. Se kështë dojë maj fortin ku vend, asë një vendim se që një përbora. Nuk ka korrejte. Absolut nuk ka korrejte mjë. Paulus personat Po vendet, a komën si mizon vendet Të këshyru ma kemi Korëm të jathushu për të vazhdo me seancën Sekretaria 20 antarion Praneshëm të ma kemi Korëm të jathushu për të vazhdo me seancën Vazhdoj me piken e rendit ditës Sëla ke piken Subvencionimi i klubit Zhytësve Trepsa Ishte propozimi i kryetarit i cili u fut në rendite U kërku për mbështetje financiare Diskutimi është i hapën Urna 20 Edhe njerë përshëndetje për herën e 5 gjartë Po du më ndërlidhë së pari në diskutimin që e patë më herë të subvencionimi asaj shoqatës që ishte dhe me diskuturat asaj temës unë së mendoj që duhet më krahasu
një subvencionim i till me subvencionimin e kryetarit që e pa për zhyca. Jem dëshmitar se cilë i peneve, e si do mos këtë mujnë e fundit, që zhycat e klubit Trepçat Mitrovicës e kanë kry një punë jashtëzakonisht mirë dhe të ndershme me përshimet e ujit që kanë rrjedh përmes klubit Sitnica. Dhe ju kanë dalë ndihmë se cilës familje, e jo vetëm Mitrovicë. Dhe nuk mund krahasohet një banket me një ato. Një, e dyta. Kryesus, kur unë të kërkoj fjallin si shef i grupit parlamentar, tek me fundit kur tish ma përmendsh emrin mu, je i obligum me ma dhonë fjallin. I obligum. Unë e di që ki mundësin për me kërkuat pauzën që e kërkove më herët. Por duke marë për bazë që për çështje personale dhe inatësore e kërkove, unë u revoltova, sepse asnjëherë nuk është që na zbashku kena ronë kundështim diçka, si do mos të pauza. Por, më stojnë atash hajde levizja vetë vendosje e kundështoj një banket, hajde bëni numra të tash edhe kryje punën e zhycave. Jo, dalimi është shumë i madhë, sepse zhycat janë shërbim qytetarit 24/7 e 365 dit. Dhe dohet me boni fardalimi në mes të subvencioneve se ku është e nevojshme për qytetarin dhe ku është e nevojshme për individin. Ju bënja një qyshdoni, ndash votojeni, ndash mos e votoni. Por unë mendoj që është qështje jetike që na dohet një dalë në din zhytësave qytetit Mitrovicës sepse kanë nevoj për një mjetë tim. Nuk po du mu zotë ma shumë, shëqër që murë pa uzën se ma herët këshëm volë dhe pak ma ashtë. Falë dhe dhe zëtë, dhe bëllam, ty fjallës ta ka më hu kërkoshtë, që ma për shumë të dhe rosë. Aja ke qështje pa uzës, na po vazhdoj ma tuti me diskutim, a ka diskutime tjera, orna, gjergjë. Falem të jetë pajtona me izjetin zaj përket klubit të mund zhytjes, pra ndaj edhe për këtë arsye kërkoj që kjo shumë të rritet nga 5.000 15.000. Dhe turno, Vesel? Unë po mendoj se edhe pika para prafë, edhe zhytësat janë 24 orë në shërbim të neve, edhe kamaliherat edhe tjerët, një po dalimi është i matë shfajzetin mes këtyne, unë po mendoj që unë nuk po di shumë nëso kanë kërku ata, kanë kërku 5.000, a jo, mirë po unë besoj se ata djemë meritujnë shumë a shumë. Jo vetën tash, po kemi rastin edhe kur pasrimin e liçenit, edhe qëto herë ty besosht e letë në atë ko dimje me i nuje dhe me rëziku. Unë kësha mendu që aty në djemë do t'i do në ndimë ma nga teper se 5.000, sepse ata ndo shta ka nevoj edhe për pajisje tjera shtesë. Të bonë që për mu është sot do që të është blera, për mu është e kafshme edhe mirë se ordun, që do blerë që mendoni që do të mund të ndihmon të tjerët. Mu më ndoj që edhe 15.000 nuk është blerë e modhe për ta. Falënderit, ordnoj, zëtë. Të ndërëm, falënderit që më përkratë në diskutimin që e kom e pota, për ju përkrojë edhe njëve në diskutimin përveç një qështje. Do të me ditë që propozusi i kësojna ishte kryetari. Edhe i kërkoj 5.000 euro për këtë klub zhytjes. A di që shqipjen kjo përbëj 15.000, është me ndimë jam i personat. O zëtë bënë luk, o Allah bënë luk, o jubre, sëna na për me bëhë këtë lukë, Allah. Na e na këtu për me bëhë zgjedhje qytetore. 15.000 euro, unë jam shumë i sigur dhe i bindën që me kompas nevoj kryetari klubit zhytës ose bordi tyneve e kesh pru kërkesën edhe i kesh kërku 15.000 e jo 5.000. A, nga mi, valojnë shumë sincerisht, nështë apo flasë pak me emocion veç, për një me qaq po mbjen tërp, ka njëherë, për si diskutime, unë mendoj që nuk janë përmbajtësore, veç hajde të bojnë anë lukë, unë mendoj që është shumë e keqe dhe tendencioze. Vazhdoni,
ju të qedoni qëtë një edhe 50.000, edhe 100.000, amo. Kur të qesëm 15.000, na thamë që pi marrëm 5.000 euro për zyrës kryetarit. A kja ashtu? Thamë që pi marrëm 5.000 euro për zyrës kryetarit. Kur të qesëm 15.000 për subvencion si ka që ato zyra kryetarit, ose i ka për do rastet të cilat janë raste shumë të ndishme, me kancerin e me gjonat të ndryshme, gjo që i nga bëha faqu se cilë me njeve nga si familje. Dhe na po dhe janë për ndalojna familjeve që kanë antarë kancer në trupin e vetë, për ndalojna subvencionin edhe pësë është i pakshëm 250-500 euro, me një 15.000 euro atje, për i note politike dhe për i note personale. Vazhdojnë, halavi koftë, popële au ka vonë votën, i shova ju shë, edhe vazhdojnë në mështë. Fëndere të zërë, por na Gjergje, absolutisht është e vërtet kjo që po dhe të kolegu e, bile për përmbotje këtu të pak të ngushtem për këtë në varpumve, se di ma mirë se se cilë këtë. Sa i përket shumës, personalisht, edhe mund të atakuve, po dhejtë i tyneve dhe nga kërku shumë atë, personalisht. Për atë ashtuje, edhe, unë edhe i ta shumë, sepse... E promozovë. Në ndere, qërës. Dikush tjetër? Cilin propozim? Ose mund të që qitë propozimin e jasë në bitë, kërë është vendimi kretore, dhe pas një e kalim kretore. Po jo, kjetë propozimi kretore për pas një arë, dhe nuk mundet, veç aj mundet me hek, ose me shtu, ose me shtu, ose që ka qëtë, veç a kërë kërë tjetër? Jo, me shtu i mundet, da. Pas një kemë. Atër ne i kemi dy propozime, rënsoj qërte, është propozimi i kryetarit me 5.000 edhe është propozimi i Gjergjit me 15.000. Kërkesa që është? 5.000. Kërkesa, pa korën qime që a kërkesa, nëse o vëllënit i kuvendit, në jatojmë e liqin. Kërkesa që ka përgjitës, apo pajtojnë që fillimisht qëkojmë me propozimin e Gjergjit, apo pajtojnë që shumë atjet 15.000 euro? Kosh është për? Po që ditë ata a ka bu kërkesën për 5.000, të përdojnë e për 15.000. Kosh është për? Po duke të në qekshë. Ata ka bu kërkesën për 5.000, të përdojnë e për 15.000. O, ko vërshinë, në moja vjeqë, ma mirë. Më tresë, që më mërë. O, bise, bise, bise. Ju lutëm, a komën si... Ta dim sa kësh për vëtën, se ta i vëdolin të lashe, kësh është fërë. Do më thonë, nuk është fjolla për vendimin, është fjolla vetëm për propozimin. Se në shtime? 15, ka kunder. Abstenim. Ne abstenim. Kësh është për shumën 5.000 euro? A ka këndër, abstenim, atërë vendimi për 15.000, dhe më në propozimi pa vota ma shumë, dhe shkojnë me propozimin për 15.000 euro. A ka mundësi së vetë? Të shkojnë në vëllin të vendimit. Një minutë lëta. Jena në proces të vëtimit. Vesh një minutë lëta. Duke marë për basë, duke marë për bashkë... Vesh një minut lutë na dhe kryvona dhe më të stalipi për sëtë fjallet, më krya punë. Duke marë për bashkë që jeni të bo lojra politike, në thojza idiotiske, dhe pëmundoheni mu bu ma pop se popa, edhe veç për inate politike, na si levizje vetë vendosje, në shej revolte, elshojna salën, elshojna kuvendin, vazhdojni... Se që 21 vjetë përinate politike, ju e kini pru këtë venë këtë gjëmje. Vazhdojnë atë dhe hecëm natë. Më ndërë të zërë. A zërë... A vizë ju nuk me lëshëmi? Ti këtë dhe u përku këtë ashtë duka si në pijë, për shërë për pike në sindikatës, ju për... A, këtë dhe... Këtë dhe së në kalinë. Okta, onë se kam ju vërtit kryetare, kur shkate se, aje ka propozume. Sekretaria ti konstatuar forumin. Aje ka propozume. Forumin konstatuar. Njërështë, një, të tre, kodë, të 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 të
Atëherë kush është që të mbështetet klubi Zhytësve Treca me 15.000 euro nga kategoria subvencionet në zyrën e kryetarit? Kush është për? Konstatoj që me... Hajde dhe herë, kush është për? Kush është kundër? Abstenim. Me 18 vota për, asnjë kundër, asnjë abstenim, ka kaluar propozimi, kalojmë tek pika e radhës kërkesa nga sindikata e punësuarve të komunës në kryesa për ndarjen e shujtjes për punonjësit e komunës. Kush është që të aprovohet kërkesa e sindikatës? Diskutim pas, ka kush është për? Konstatoj që me votën anime është miratu. Kalojmë të dërheqja Renzi Ramonit nga pozita antarit komisionit. Kush është për aprovimin e dërheqjes së dokut? Konstatoj që me votën anime është miratu. Atëherë kërkoj nga PDK-ja që të bëndi një propozim për zavendësu të këtër rrimin. Nga PDK-ja propozohet Balbona Sadiku. Atëherë... O, pret, ne bre sopër edhe 5 minuta. Pa, këthe o bre shyqë edhe 5 minuta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Kush është që Valbonia tjetë antare komisionit për ankesën, kush është për? Fanderet, konstatoj që me votën anime shmiratu. Të reqe zëtit Nasër Muja nga pozita antarit komisionit për shërtime ankesën, kush është për? Dërheqen e tina. Po ashtu ne kemi edhe një kërkes nga Valbonia, Valbona Ferati që... Edhe unë edhe dërheqe përshka konfliktit interesit se jam edhe në përzjedhe dhe në ankesa. Atër kosh është për dërheqe se Valbonës? Jo, jemi në proces votimi. Kosh është për? Konstatoj që me votën anime është miratu. A ka mundësi me zavendësu grupe? Kush është ma i lirë dhe? Dhe se mikrofon. Përpësoj nga Gjergj Betë. Atër kush është që Gjergj të jetë pjesë e këti komisioni për ankesa? Kush është për? Unë anime është është miratu. Të Nasër Muja, do me donë, nuk kemi propozim. A keni propozim për Nasërin? Për zavëncuën një kanë? Në hajbo. Të plani i punës e një avit, kosh është me miratu, a kone vëjë po miratu të më? Një. A komën si të ndëgjohemi? Një lutin që atje që asinë zjesë e kuvendit qëtësi. Plani i punës njësisë auditimit në brendshëm, kjo është obligim ligjor që dohet me aprovu që është vërteta. Për vitin 2021, kosh është për? Ku janë ta që dohet me aprovu kësë zërë? Po që është dohet me shbloku në akumunë? 17, kosh është këndër? A, pështë e... Nuk ka gëmë. Plani strategjik i njësisë auditimit në brendshëm. Kosh është për? Kosh është për? Bravo, që është është? 7 mëjta ko këndër, abstënim, nuk ka gërë. Në shkëtë abstënim pjash, ka dhëmë abstënim. Abstënim pjash. A, në kalem, bro. Po, dhe. Po, qëtë një në kalem, një në shkëtë, në natyra njëjtë. Në regulore, fajtë, së të gjithë. Në kërëjtë, kalem. Raport i punës e kovendit të komunës për vitin 2020. A ka dikosht vërejtje sugjerime rrëth raportit punës, është një shkelqysh. Raport i kovendit, kësh është për? Ne falenderim nazit nga boj punë të jarë zakënshme. Konstatoj që me votën anime është miratu. Raport i punës e njësis auditimit në brendshëm, s'ka nevoj për aprovim. S'ka nevoj. Pyti edhe përgjigje nuk ka, ju përshëndes me kësë përgjigje se anësë.
Edhe i pi, konfani, ju lutëm edhe i një sekund. Është plan i punës e kuvendit. O, që par materiali u alësat. Jo, plan i punës e kuvendit. I kuvendit, jo i kretarit, a i se më randitit. Kush është që të miratohet plan i punës e kuvendit, kush është për? Krejt. Kush është për? Krejt. Kusha për, fatë, kësatë e që me vëtë dhe bjive në shumë. I'm going to go to the hospital.